Ndërkohë që ushtria amerikane kryen operacione në Irak prej 30 vjetësh dhe në Afganistan prej 20 vjetësh, kritikët e ndërhyrjeve ushtarake kanë bërë prej kohësh thirrje që Shtetet e Bashkuara t'i kthejnë trupat në atdhe dhe të heqin dorë nga përpjekjet për ndryshime regjimesh në të ardhmen. Sekretari i Shtetit Antony Blinken tha të mërkurën se administrata Biden do të ndjekë rrugën për nxitjen e demokracisë jashtë vendit me anë të shëmbullit, jo të forcës. We will incentivize democratic. Ne do të stimulojmë sjelljen demokratike, por nuk do ta nxisim demokracinë përmes ndërhyrjeve të kushtueshme ushtarake ose duke u përpjekur të përmbysim regjime autoritare me forcë. Ne i kemi provuar këto taktika në të kaluarën. Sado me qëllim të mirë, ato nuk kanë funksionuar, tha sekretari i Shtetit. Zoti Blinken tha se ndërhyrjet ushtarake i kanë dhënë një emër të keq nxitjes së demokracisë dhe kanë humbur besimin e popullit amerikan. A i premtoj se administrata e re do t'i bëjt gjërat ndryshe, duke përfshirë punën për riparimin e demokracisë në vënd, si një domosdoshmërie politikës si jashtme. Sekretari i Shtetit tha se Kina është kërcënimi më i madh, sepse është i vetmi vënd që ka fuqin për të sfiduar dhe destabilizuar sistemin e hapur ndërkombëtar. A i tha se Washingtoni duhet të angazhoj Pekinin nga pozitat e fuqisë. Kjo kërkon të punosh me aleatët dhe partnerët, duke mos i denigruar ata, sepse pesha jone për bashkët ja bën shumë të vështirë Kinës që të mos e përfill atë. Kjo kërkon angazhim në diplomaci dhe në organizatat ndërkombëtare, sepse atje ku ne jemi tërhequr, Kina ka depërtuar, tha ai. Zoti Blinken pranoi se ai dhe shumë anëtarë të administratës së re, përfshirë zotin Biden, kanë shërbyer nën presidentin Barack Obama, por hodhi po çdo ide se ekipi aktual është një rikrijim i administratës Obama. Ai tha se koha është e ndryshme dhe presidenti Biden do ta shoh botën me një sy të ri.